Së shumë shpejti, vjen për ju një vepër e bërë nga mjeshtri voriopiriot, Qiriako Taqi. I nominuar në 22 festivale, 3 dasma dhe 2 ahëngje. Një murg i devotshëm. Një murg që shmangte çdo mëkat. Një murg që nuk i kishte rënë kur dybekut. Jo, asnjë? I forti e për Zot. Ça të bësh tani, është mëkat? Derisa një ditë zbuloi TikTok. Një murg që zgjente më karar. Hoq më doli shejtani prapë. Hoq më. Por ky vesiri do i sillte pasojën. Pasojat do të sildin pasoja. E, po si ndodhi mu? Po i kam rënë shumë pianos. Aha, lere qafën klirë, lere po, Dhe, mos i bjerë me pianos, e? Në regu, zotit është përblef të birë. Faleminderit. Paturatet. Por vesi do të ishte më i fort se besimi. Po tani që ndodhi mu? Kam vlosur shumë bilardo. Hajde. Murgu i tregoj halin miku ti më të ngusht. Kam ngesur keqo miku im i ngusht. Me qfaro miku im? Mi pornografi ra i bje me dorë tre ditën. Esh që ke këto, mori, që ke këto. Mori, që kur kam par nga këto videot, janë fiksuar të mori. Po, Jumo. Erdhëm. Po, qa bëni kështu? Ja, shikojmë nga këto. Shikoni nga këto? Hajde, do të gjejmë dërmant. Një fizioterapist që kërkonte fizioterapist. Gëzim. Vuajti. Lëms. Ngërçi. Vjen për ju në të gjitha kinemat e TikTokut nga Filan Datë.